Klinika emergjente shënon numrin rekord të rasteve të cilët kanë kërkuar shërbime emergjente mjekësore. Vetëm për periudhën janar-korrik të vitit 2021, në klinikën emergjente kanë kërkuar ndihmë mjekësore emergjente mbi 50.000 raste. Në krahasim me vitet e kaluara, për 30% kemi numrin e shtuar të rasteve të cilët kërkojnë shërbime emergjente mjekësore. Sa i përket muajit korrik, në klinikën emergjente, deri me datën e sotme, kanë kërkuar 7.531 raste, prej tyre kemi të identifikuar 274 të lënduar në aksidentet në komunikacion. Në klinikën emergjente, dominojnë smundjet e sistemit kardiovaskular, smundjet neurologike, pulmologike, smundjet metabolike, pa ashtu edhe gjendjet aksidentale, pa anashkaluar dhe dhomën e reanimacionit, ku pranohen të smurët dhe të lëndurët të cilët janë me rrezik jetë. Brenda 24 orëve në klinikën emergjente kërkojnë mbi 320 raste, që është numër enorm.